Bilbili i Devollit, Endri Fifo, feston sot 64 vjetorin e lindjes. Ai është këngëtar i njohur i muzikës popullore të Trevës së Jugut. Fifo ka mbi 4 dekada që interpreton pastër dhe bukur muzikën e mirëfillt popullore, duke përcjell tek publiku me zërin e tij karakteristik emocione të veçanta. Ai ka marrë pjesë në disa prej festivaleve folklorike të Gjirokastrës, që prej vitit 1978, si dhe në koncerte të ndryshme brenda e jashtë vendit. Fifo prej 45 vitesh është pjesëtar i ansamblit artistik Skënderbeu, ndërsa thur dhe vet në vargje, ndjenjat dhe emocionet për vendin e miqt, sikurse ka qenë edhe një këngë që ai ka bërë për kolosin e letrave shqiptare, deri në kombi Dritoro Agollin. Një zë brillant që ka kënduar baladën, këngën e dashurisë, këngën e mërgimit, në përgjithësi është futur edhe në botën e Shqipërisë mesme. Dhe sa të përmend pikërisht atë këmbgulljen dhe pasionin e madh që ka Endri, sidomos në drejtim të muzikës tradicionale. Ai është shumë i dhënë, është shumë kërkues, e konsideroj një nga profesorët kryesorë të zonës së Devollit. Kam kaluar shumë festivale, shumë takime, shumë konkurse, shumë çfaqje jashtë shtetit. Endri gjithashtu vion aktivitetin e tij në fushën e arsimit, duke edukuar brezat të rëndësishme, por dhe duke ju mësuar vallen dhe këngën popullore.